kam në këtë qaste zotin Shkëlqim Hoxha, i cili është kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë në Rogozhin. Zoti Hoxha, ju përshëndes, faleminderit për kohën tuaj. Të doja Përpara se të nis bisedën me ju, do doja t'i bëja me dije edhe të gjithë atyre që janë duke na ndjekur në fakt arsyen kryesore sepse po zhvillojmë të bisedë së bashku. Ju keni reaguar me anë të një postimi në rrjetet sociale ku thoni motra e vlezër banor të Rogozhinës, miqtë e mi bashkëpunëtore dashamirës. Por ulem me shumë mirënjohje e respekt përpara çdo njërit nga ju. Këtë muaj të rrugtimit ton kuptova dhe ndam së bashku shqetësimet, problemet dhe nisëm rrugën e përbashkët të kthimit të pushtetit te ju, pronarët e vërtet të bashkisë Rogozhinës. Ju votuat për ndryshimin, për ta ushtruar ju pushtetin, duke përbuzur e përballur një osisht makinerinë e pushtetit që bëri gjithçka për të deformuar vullnetin tuaj. Banorët e Rogozhinës na votuan, na besuan përgjegjësinë e drejtimit të bashkisë. Qeveria e pushtetit në mënyrë të palishme hartojnë lista me banor ekstra që nuk e ndjejnë përgjegjësinë e votës dhe kështu tentojnë ta tjetërsojnë atë. Ju lutem, më shpjegoni pak çfarë ka ndodhur në Rogozhinë që ju kërkoni të ketë një, po themi, rivëzhgim të gjithë situatës. Kush ishin këta banor ekstra që kanë votuar? Tani, procesi zgjedhor, domthonë në të gjithë bashkinë përfundoi me dhe ku populli i Rogozhinës e dha verdiktin e vet dhe votoi për mua. Domthonë, si bashki, un jam fitues, ndërsa me një kuti anonime në fund fare me kutinë e burgut, që është në konflikt të plot interesi, u tjetërsu rezultati i zgjedhjeve. Një kuti burgu ku të gjithë burgosit votojnë pro kandidatit që është kryetar bashkia aktual, dhe për çudi, domthonë gjithë burgosit votojnë pro atit, por më e keqja është se nuk kemi asnjë lloj transparencë, asnjë lloj. Po pse nuk u lejohet personave të dënuar që të votojnë? Jo, nuk e di lejohet si lejohet, dhe nuk e di kujt e lejohet dhe kujt si lejohet, po themi që nuk ka asnjë lloj transparencë në konflikt plot interesi. Baba i kryetarit, i kandidatit tjetër, është shef policie në burg. Kunati është infermier në burg dhe ka qenë dhe komisioner, pra ne nuk e dim cilët nga burgosit kanë drejt votojnë dhe cilët nuk kanë drejt votojnë dhe si është bërë votimi, po pse, si është bërë. Përpara se të votoj, zoti Hoxha, është i marrë me radhë, përpara se të votoj, nuk kishte një listë që tregonte kodin për katës, shifrën dhe gjithçka tjetër se ku duhet të votonin personat e dënuar dhe cilët janë ata që mund votojnë ose jo, se kishit ju këtë informacion? Po ka një listë, për ne nuk e dim, a kanë votu këto të listës dhe kush janë këta të listës, sepse ka një regull që disa lejon, disa nuk lejon. Dhe nuk ka pikë transparence e pare punës, e dyta, kryetar, kandidati tjetër e ka luksin të shkojnë në zyrën e drejtorit, të takohet me drejtorin, të i thërasit bugosin në zyrën e drejtorit, të fikën dhe kamrët, ka dhe një hetim nga SHKB-ja për këtë gjë, dhe prapë nuk, dhe vëhon, aje ka luksin të bojë gjithë shkanë, dhe ko që ne s'kemi mundësit, morëm asni vëllë kontakti. Kam tentu të lidhë me drejtorin e burgut, nuk ka pranuar, asë nuk më është përgjigj fare, pra është një kuti komplet anonime, nuk dihet asë gjë. Dini, aqë më tepër që populli, si bashki, dhe më thonë, në të gjitha komunet dhe bashki në qytetit, ka votu dhe ka një rezultat, ku unë kryesoj me 57 vota. Dhe me këte kuti është përmirës gjithë shka. Tani, sa vota kishte në kutin e burgut që e konsideroni ju të tillë, që bën diferencën me ju? Në kutin e burgut kishte 110 votues, ndërkohë që herën e fundit kanë votuar 56. Sa veta nga ajo kutit ju kishin votuar ju? Vetëm 12 vete dhe 92 ishin për kandidatin tjetër. Për para kësaj kutie, sa e kishit diferencën me kundërshtarin? 57 plus. Ishit ju për para, 57 vota. Po, kjo kuti ka mbritur po. Me vones, thoni ju, në numrim? Jo, nuk është se kanë rritë me vënes, por nuk ka pas asë një lojë transparentës, nuk dim a kanë votu ato që janë listë, a kanë votu tjerë, si qështë ka zero transparentës. Dini, ju më thatë që e dinit një listë para prake që do votoj edhe nga personat e dënuar. I dinit ju emrat e personave që do votonin? Por nuk i kam pa, ti jemi sinqerë të listë kam pas, së kam pas kam me pa gjithë listën e njerëzve që votojnë. Ajo që ju pretendoni... Jam i bindur që aty ka një manipulim të vëdhon të pa diskutushëm. Po pse e konsideroni të pa mundur që 90 ca veta të votojnë kundërshtarin tuaj dhe ju të votojnë vetëm 12 veta nga të dënuar? Ju thoni që ata kanë bërë fushat në burg? Ato jo vetëm që kanë bërë fushat në burg, ata punojnë në burg, janë përdit në kontakt me burgun,
e shumë arsye të tjera. Kryetari i bashkisë ka luksin të shkojë zyrën drejtorit ta përsëritë, po me sa duket po jo, të dëgjova, të dëgjova me shumë vëmendje, po ju keni fakte për këtë që thoni që ai ka qenë atje dhe ka bërë këto takime me të Burgosur? Ka dhënë një hetim nga SHKB-ja. Ka dhënë një hetim nga SHKB-ja, sepse u njoftu si ashtu. E kuptoj. Shiko, më shpjegoni diçka. Cili është hapi që ju doni të ndërmerrni se, okay, e pam statusin që keni në rrjetet sociale, po dëgjojmë bisedën bashkë, po dëgjojmë ankimin tuaj? Un po pres me qetësi të dalit rezultati përfundimtar dhe do të ndjek gjithë rrugën dhe procesin ligjor për ankimin. Me kë keni biseduar lidhur me këtë shqetësim? A keni biseduar me ndonjë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve apo me ndonjë person tjetër? Jo, nuk kam biseduar, po as nuk mendoj që duhet bisedoj, do të ndjek rrugën ligjore. Me kundërshtarin tuaj keni mundur të komunikoni për këtë problematikë që keni ose me persona të tjerë që i përkasin Partisë Socialiste? Jo, s'kam asnjë lloj komunikimi. Biles kundërshtarët kanë thyer edhe gjithë qendrën e votimit, gjë që është lehtësisht e verifikuar. Të lutem nëse mund ta rregullosh pa kamerën, se nuk jemi duke u okay, tani jemi okay. Po, më thuaj. Me kundërshtarin s'kam pas asnjë lloj kontakti, asnjë lloj bisede. Por kundërsi, gjatë momentit që vazhdonte procesi i numrimit, është thyer gjithë salla e numrimit, është bërë cop-cop nga kundërshtarët. Dhe nga kandidati vetë. Pse? Sepse ato ndiqin rezultatet të vetë dhe në momenti pa marru akoma procesi, ato nxorën rezultatin me kutinë e burgut dhe të eksituar shkatrun gjithë salën numrimit. Do kërkoni ju një rinumrim? Unë do kërkoj gjithë shka që është në të drejtën time, do të kërkoj riekspertim dhe kontrol video për gjithë kutinë e burgut dhe njëkohësisht dhe një rivlerësim për gjithë fletët e pavleshme. Zoti Hoxha, duhet t'ju pyes diçka. Ju thoni që shkatruan sallën e numrimit ku numëroheshin votat, ju thoni që kanë bërë fushat në burg, thoni që te kutia e burgosurve ndryshoi gjithçka. A keni video ose foto që pohojnë këto që thoni ju? Qoftë shkatrimit të sallës ku numërohej, po ashtu edhe të këtyre takimeve. Videon ka kryqëzyr, e ka online, është e thjesht fare, mund ta kërkoni kryqëzyr dhe t'ju ajapi. Por mund të asiguroj dhe unë. E keni dërguar ju në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve shkatrimin e sallës? Jo, nuk e kam dërguar unë, sepse është online, nga kryqëzyja. Regjena, gjeni pak të video në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për cilën flet zoti Hoxha. Në momentin që është shkatruar, po themi, salla ku numërohen fletët e votimit edhe gjithçka tjetër, kutit me fletët e votimit janë ruajtur, janë dërguar ashtu siç duhet ligjërisht në KQZ? Aty, nuk po se morën fletë votimit me vetë ato, po. Ah, okay, thjesht festuan, po thoni. Ka ekzekutuar nga rezultati, thyrën karrike, tavolina, kutia, drejtë që thon çaj doli përpara. E kuptoj. Mirë. Deri në momentin e regjia, mjoftoni pak, e gjeni dot videon në këto momente që jemi duke komunikuar me zotin Hoxha apo duhet kohë më tepër? Okej, duhet ta marrim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Në rregull, sepse nuk është online, pra që ta sqarojmë këtë pjesë. Nuk është online, duhet bërë një kërkesë në mënyrë që të kemi këtë video që ju thoni. Zoti Hoxha, Zoti Hoxha, po burgut që ndryshoi të gjithë, po themi, numrin dhe rezultatin e zgjedhjeve në Rogozhin. Ai keni kërkuar një farë informacioni, keni bërë një kërkesë tek drejtoria që ju thoni që kundërshtari juaj takohej me ta? Si s'keni bërë një kërkesë? Do t'i bëjmë tani në vazhdim, por unë do të thoshes në përfundim do të thoshe këtë gjë, që populli i Rrugëzhinës votoi dhe bëri zgjedhjen e vet. Ndërsa edhe burgu ka bërë zgjedhjen e vet. Do ishte mirë që këtë kandidat ta çojnë drejtor burgu atje, meqense ka fituar në burg dhe ka humbë gjithë Rrugëzhinën. Duat ju pyes për diçka sa i takon listës së të burgosurve, se ju thatë që ne kemi pasur paraprakisht një listë, po unë nuk jam i bindur se kush mund të ketë votuar. E keni në këtë moment që flasim listën e të burgosurve? E personave të dënuar? Po njihni ndonjë prej tyre? Jo, nuk një. Nuk keni pasur asnjë kontakt me asnjërin prej të dënuarve? Asnjë, zero kontakt me burg. Kam tentuar të lidhem disa herë me drejtorin e burgut, s'mosh përgjigj. Kaq. Shikoni, diçka që duat ju pyes ka të bëjë me faktin që nuk është hera e parë që të dënuarit votojnë dhe gjithçka në këtë moment që ata kryejnë procesin e votimit është edhe e dokumentuar, e filmuar dhe çdo gjë tjetër. Do kërkoni ju t'i keni këto lloj informacionesh? Po, absolutisht po. Se është gjithaj monitoruar si proces. Jam dakord, do ta kërkojmë dhe është në vëmendin tonë. Cilat janë faktet që ju bëjnë ju të njihni fitoren e kundërshtarit? Si e njihni? Në bazë të çfarë? Çfarë ju nevojitet ju për të bindur që po, ndoshta kundërshtari dhe mund të ketë fituar?
pasi të verifikojmë gjithë procesin e votimit në burg dhe të bëjmë dhe një rivlerësim të votave të pavlefshme, sepse votet e pavlefshme janë gati 12 herë sa diferenca e rezultatit përfundimtar. Patjetër, në qoftë se po, patjetër sa votat pavlefshme kanë në Rogozhin? 278 vota. 278 vota. Ndërkohë që ne ndahemi për 23 vota. Për 23 vota, për para jush ka qenë kundërshtari që fitojnë, ndërsa për para kutisë së burgut më thatë që kishit diku te 50 e ca vota më shumë sa i. 57 vota para. 57 vota para. Ok, zoti Hoxha, ju falenderoj shumë për gjithë sqarimin që bët, sa i takon edhe statusit edhe mënyrës se si ka shkuar procesin në Rogozhin. Faleminderit juve. Faleminderit. Mirë, ishim në një lidhje direkte me kandidatin e koalicionit Bashk Fitojmë në Rogozhin, zotin Hoxha, i cili duket se ka pa kënaqësi dhe pa qartësi për mënyrën se si ka shkuar votimi në fakt dhe rezultati final sa i takon pikërisht kësaj bashkie që është fituar nga Partia Socialiste. Ai u përpoqët të shpjegonte që përpara kutisë së fundit, që është edhe kutia e numëruar dhe që i takon të dënuarve të cilët kanë votuar, ai ka pasur diferencën 57 vota me kundërshtarin përpara, pra ka qenë fitues. Në momentin që janë numëruar votat e të dënuarve, diferenca ka shkuar në 23 vota në favor të kundërshtarit i cili ja ka dalë të siguroj bashkinë Rogozhinës, ndërsa 278 vota janë të pa vlefshme në bashkinë e Rogozhinës e theksoj. Zoti Hoxha u përpoqët të shpjegonte që kundërshtari i tij ka bërë edhe fushat në ambientet e të dënuarve, pra në burg, ndërsa gjithashtu është takuar me të burgosurit, ka bërë premtime ndaj tyre, ka njohje me drejtorin e burgut, pra këto kanë qenë akuzat kryesore të tij, teksa theksoi që ka dhe një video në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve që pohon dhe tregon se si socialistët në momentin e përfundimit të numërimit të votave ku kanë fituar me 23 vota më tepër, kanë nisur të festojnë dhe të shkatrojnë të gjithë ambientin ku është kryer procesi i numërimit. Kjo video është dorëzuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Komisioni Qendror Zgjedhjeve gëzon këtë video, por nuk është online.